Përse fakti të çështës Bejlerit që dim tashmë kishin çështë e cila do të na treqë vëmendjen edhe në vijim, pavarësisht saj ka dy faktorë që ka qenë domethënës për e çurinë e këtij problematike. E para është mungesa e vëmendjes nga shteti grek, i cili nuk ka investuar tek ky kontingjent, pra që kjo stres kaq e madhe e cila arrin në 10% të popullsisë, ndoshta edhe 15% të popullsisë greke, por që kur nuk ka dhënë vëmendjen e duhur, dhe nga ana tjetër është mungesa totale e përfaqësuesve të komunitetit, pra ka qenë mungesë prej shumë vitesh që nuk e ka ndier faktori grek, Ministria e Migracionit, një nuk ka patur një përfaqësi të njëjtë të cilë mund të trokisë të dyra dhe të paraqisë problematika ashtu duhej dhe të reagonte në mënyrë analoge. Apo edhe shteti shqiptar që nuk ka qenë i investuar në drejtim në me fokusin e duhur, edhe në momentin që ka bërë, sepse për të vërtetë se nga viti 2019 tek ka pasur televizie, por nuk kanë qenë në nivelin e duhur, nuk kanë qenë në dinamikën e duhur, siç do ishte në EU-s, siç bën shteti grek me diasporën e tij në çdo vend të botës, kur duke i kontaktuar ata duke bashkëpunuar me ta. Po mi, kjo mungesë e vëmendjes, kjo mungesë e vëmendjes është vetëm për emigrantët shqiptar, po është në tërësi për emigrantët në Greqi? Është në tërësi për emigrantët, fatkeqësisht, çështja Bejleri e ka bërë të dallohet çështja emigrantëve shqiptar, pra ata me origjinë shqiptare, nga të tjerët, këtë e them në dy fakte që janë të pamohueshme. Fakti i parë është ndarja e shtetasve shqiptar me shtetasve të tjerë shqiptar me origjinë greke, të cilët aty ju rrotikuan para pensionit nga 40 vjet, leje qëndrimi në Greqi me 30 vjet, pra pati dallimi i cila nuk është drejt, dhe ana tjetër është kohët e fundit, ku shteti grek po lidh me dhjetra marrëveshje me disa shtete të ndryshme nga e gjithë bota, duke filluar nga Bangladeshi, India, Filipines, të themi Libia, Egjipti, Gjeorgjia dhe kështu me radhë, çuditërisht ka mbetur më njëherë, nuk është përfshirë Shqipëria, që është faktori numër një, që ka qenë shteti numër një, ka qenë shqiptar ata që prej vitesh ka marrë të paktën në Greqinë në periudhë të gjithë bujqësinë me kontributin e tyre me punën e tyre. Këtë radhë nuk është përfshirë Shqipëria dhe kjo do të thotë që edhe këtu kemi dallim apo kemi një mos preferencë nga shteti grek, nga politika greke dhe jo nga burgjet greke, të cilët kërkojnë madje ka pasur dhe protesta në shumë vende të ndryshme të Greqisë nga burgjet, të cilët kërkojnë katër lirëpunë dhe kryesisht punëtorë nga Shqipëria, që është një vend shumë i afërt dhe ishte një kontingjent, një potencial i madh dhe ndihmë e menjëhershme për prodhimet e tyre. Po si ka mundësi që ndodh akoma pas 34 vitesh, nëse do marrim vitin 1990, Edmond, le të themi vitin kur ka hyrë dhe emigranti i parë shqiptar në Greqi dhe deri më sot, si ka mundësi që vazhdon ende kjo politik e mos vëmendjes? Sikur të mos ishte çështja Bejleri, gjërat mund të ishin pak më të thjeshta? Besoj se po, kishte një pati një normalizim të situatës, megjithse në sferën politike ishte pati një afrimitet, por në praktikisht edhe në atë periudhë kur pati një afrimitet midis dy palëve, Shqipëri, Greqia dhe Anasjetas, vazhdonte të ishte hendekut të problemi i demokracisë në Greqi, por janë një sër faktorë tjerë që mund të realista, që mund të thoshë që janë të rol kryesor. Së pari, ende administrata greke është administrat votash dhe jo administrat profesionale, cila mund të ofronte ndihmë. Faktori i dytë, administrata, pra detyrimet e centralizuar departamenti i migracionit, ka më shumë se 15 vjet që nuk ka bërë asnjë punësim të ri, nuk ka marrë asnjë element të ri, por me momente në kohë të caktuara ka marrë me kohë të pjesme disa persona, pra një personel të shkurtër i cili ka qenë i pamjaftueshëm. Nga ana tjetër, ka një kontingjent shumë të madh votash i cili vjen nga ekstremi i djathtë, i cili ka prodhuar fatkeqësisht për më shumë se një dekadë partitë e ekstremit të lartë që shesin nacionalizëm. Dhe nga ai moment që ky target group i shoqërisë prodhon vota, është shumë problem dhe shumë shqetësim për çdo qeveri që vjen, siç ishte në kohën e Aleksit Tsipras, po edhe për qeverinë Mitsotakis, që ka në fund të fundit një parti cila është e qendrës së djathtë dhe ekstremit djathtë, që ka